Rino që kam bo në të shkretit. Ma te ka qenë një periudhë shumë funny, për zotin. E, ho fatto tante cavolate, te lo giuro, ero giovane. Kam bo shumë budalliqe me atë ishin tim. Ama kam pas bo shumë lek atëherë. Sa lek boja se rruja karin hiq për ditë restorant, dilnim, bonim, u rrifshim, u bonim. Po në Egjipt, po, veja kalamaj në gjumë, unë edhe hap dënime, hop, fup. Po kur u putha me turqit, turqin nesmën edhe e qiva vari lasht. Sa të vogël e kishe karin. Che schifo, bëra dënimet më ero in Egitto, edhe mi jepte dënimet ai, se s'du ta përmend. Edhe mi jepte lek, 100 euro, 50 euro, edhe më thoshte puth njonin aty i pari që kalon. Kupton? Kalon të dy çunat turq. Po ishe një resort i madh ku isha unë pesyje. Edhe takova pash të dy çunat ishin vetëm, pa grup, pa gjo, dhe direkt, po po, direkt. Mu doshin me më kap të dytë natë. Për zotin, ua, nesër ai du me të qi, du me të bo, mamma mia, kur është hitet e pishina. Kur u futa në ujë, ujti akull, natën, kisha frikë se të kapshin ata rojet. Ua, isha, isha si teze, isha aty si bulldozer, i pash memet si bulldozer. Po, ka qenë një periudhë shumë trash, për zotin, shumë trash. Kam bo shumë pisliqe këtu në TikTok, po jo. Fuse fshesë. Kur i shoh ato meme, duket sikur ka kaluar shumë vite, për zotin. Thoshin gjithë bëj dënimin, jo, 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 jo. Sa ndoshta 100 euro, 500 euro, 1000 euro. O, sa lek bas ka, kam bo atëherë. Unë e di që më kthy bot nami. Nami si bot, po. S'mund të bëj për fëmijë të rritën, kalamaj, çuni është bo i madh. E ndalën në shkollë, qa thu, mor? Mamma mia, sa kam qesh. Sot i madh. Bello, ho fatto troppe cavolate, giuro. Troppo. Ha, me qa nami se ishe gallat. Pra në ndishin njerëzit se isha gallat unë. Se unë s'jam seksi, s'jam e bukur, po isha gallat me? Si lop. Më rehat kështu. Si orangotango. Fundin grupi kemi tre fitore. Lena kur mbyllnin adresa, pastaj u bëna me vra vetëm. Aty hyna në depresion, unë s'më zente gjumi natën mo. Nuk më zente më gjumi mo. Një muj kena vujt atëherë, një muj. Ishin të vegjël me. Edhe në lajme, dola në lajme. Dola në Top Channel, skandal. Kemi dalë në lajme, moj Egla, kemi dalë në Top lajme. Channel kape lajmin. Si na thirrshin atëherë, po, më boshim shumë pisliqe. Si na thoshin skandal, se si na si na qushin atëherë? Jeta shef, po, e po. Burgaxhiu dhe kjo. E, o Egla, që, si, si na thirrshin atëherë? Se sa më e mend. Po e kurrizin, se drejtoj dot, se mulet prapë. Kush është në live? Nuk ishin njerëz live atëherë, kishim 70.000 veta live, o, o një sera 70.000 persone. 70.000 veta. Ai 70.000, unë kisha 40.000, 50.000, kishim shumë, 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 shumë. Qa dënimesh. Nuk ishe njerëz që të hyshe live. Vetëm neve na ndiqnin. Grupi ka, a kam ndonjë E sa lek, sa lek, u hidhte leku. Për giftin me të orë. U hidhte lek, më ndihmoshin gocat shumë dhe shumë atë dhe Dominiku atëherë sa Luana më gjujti, di më gjujti 200 k. Gjushin njerëzit dhe mu duk, disa goca vetëm se i vinte keq për mu, për zotin. I vinte keq me gjunin gifte, Ferrari i kisha kështu unë avionat. Gjuheshin gifte nga 10K Interstellar, Luana. Unë merja lekët e mia, plus një 1000 euro më jepte ai në ditë, 500 euro, 700 euro në ditë. I bona unë për një muaj, ai 10 mos ma shumë. Mamma mia. Jo, më se forever s'ka gjujt Luana, forever, e ke gabim. Nuk ka gjujt Luana e ke unë. Ka gjujt gifte tjera. Kam pas atë gocën një Deni nga Zvicra. Si u zora dhe ma të atëherë. E mani men atë Deni nëse më gjunte shumë, Deni nga Zvicra rrinte ajo. Deni. Ajo ka qenë gocë e mirë shumë. Eh, ajo, sa më gjunte, ajo, i qinte robt. U zera, kam pas me lloj lloj emra. Ajo isha për restorant, po, motrat. U zere dhe diell ka po. Kam pas me lloj lloj. Shumica gra, mo, shumica. Shumica. I vinte keq për mua, unë isha torollake, si budalla. Plus kisha edhe drama, të filloja qaja, unë u tërboja, u viktimizoja atëherë. A kam ndonjë që ma plotëson këtë giftin meteor shower? U si pinguin, me zi lëvizja. Zoti, po zoti ka hun fare zoti. Ui. Meteor Sa for ka shqena ajo zoti, e This mani is the men, gift. amin, It's written amin, amin. meteor shower. But I cannot Ajo ka complete. qenë e fortë shumë ajo. Po, po, ajo gjunte dhe ajo i qinte robt kur vinte, ja 20 30 kë gjunte. Amin. E bona mallkimin ja bonte, ja robt. Meteor shower, kështu quhet o grupi meteor shower, s'po e plotësoj dot. A, qa ke humo, Egla, ti ke ardhë në Loj, fund. që kërkoj të njëjtin Ti ke gift. ardhë në fund, o Të Egla. njëjtës daulle. Ke, Nuk e ke hum ndryshoj. kohët florit Të të mia. njëjtin të. Kështu shkruhet meteor Mamma mia. shower. Do ta marr apo jo? Po çaj kam bo Arabit, what are you doing? Po, thash periuda preferume ime ka qenë me Arabin. Unë me ata kisha vetëm drama. Ishi ime i pare, jo ky i dyti, i pare. Ai më donte mu për lek. Po fillim nuk e jepte veten. Vetëm qa hanim bashkë me gru restorant, ishe barbon, po unë isha e re, boja lek shumë unë këtu, boja një mijë euro në dytë. Pasi kare mu se maja këte Dubai doja me pak, kështu që paguja unë si barbone, jetonim bashkë. Si po më ti se janë delime ekstreme, mu zhvesh, mu bo. Ky karriere ke shtëpia ime, ishte i dashur ime i parë në Dubai. Edhe unë e doja, ishte pastër ky. Ishte madonna, nuk ka i qime, një qime nuk ka. Troppo pulito, karën e kishte të mirë, bello. Unë u dashurova direkt me këta. Ky më mante mu për restorante, për qef, se ishte barbon. Po se dija, i bonte si çmendur mas meje, di si bonte ai. Ai impaciva, dorë për dorë ku da, unë isha dhe unë xheloze, mos fliste jas me kamerierët edhe ti, edhe ai, unë do me thonë. Ma bonte, bo provë me përshëndet kamerierët, bo provë me fol, qa don, qa s'don. Kështu ishim të dy toksik ekstrem. A shumë pëlqente. Shpull live, vlla, po po po, ashtu edhe më gjunte, më gjunte. Ishe shumë toksik. Po edhe unë me ata, edhe unë, edhe unë. E doja shumë. Si të në gjurë, e doja shumë. Po pas të filloi të bo pirroç, pastaj. Se unë u dashurova, humba që kontrollin. Edhe filloi të unë vjell, moj. Unë paguja restorantin ose pazarin pa kodin tim e bankomatit ai. Paguja unë. Unë nuk e kuptova se boja shumë lek atëherë, edhe, edhe tani nuk para shoh bankën, se e di që kam në lek. Kam. Kush do ma preki bankën tim? Tash më vjen mesazhi mu nga lart tani, vjen mesazhi këtu. Kam pas poste pay, unë nuk më vinte, nuk më vinte as edhe mesazhi mu atëherë. Edhe bankën nuk e shifja unë. Qa më hynte, qa më dilte, nuk e shifja. Tash më vjen mesazhi mu, çdo lëvizje që bëj unë tak tuk tik tak. Edhe do ti ai kishim ja 4-5 muaj që ishim bashkë. Filloi të më vjell. Flija gjumë, ai s'flinte ndonjëherë si drogaxhi isha, ai nuk e dia pinte mall. Si drogaxhi, se rrishim në tërë natën. Rrishim, në unë ja fusja gjumin, do nga 4 isha lodhme, se ushqinim, u bonin, u hashim, pishim. Dilshim dhe natës, atje s'ka orar, atje është si New York, e ke hapur 24 orë. Flija unë nga ora 4, 5, vinte gjumë ky deri në 6, 7 zgjut ky. Do fliste me kurva tjera në telefon, Instagram, tak, tak, tak. Nise, unë flija gjumë, ky më villte mu lekë te bankomati, shkonte ke ATM, tak, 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 villte lekë. Mirë që kisha limitin ditor 600 euro, villte për ditë 200, 300, 500, sa t'i tek të bytha. Ka qenë fati që unë do blija iPhone-in, ka qenë ky iPhone 15 atëherë. 15 apo 16 bleva, ma të s'maj mend. Më duket 16. 16 bleva. Ka qenë fati, edhe do harxhoja 1500 euro mo, iPhone, në Dubai. 15 Jo, ja 15 në bleva në Itali, unë 16 kam ble Dubai, 17 në Dubai. Edhe do harxhoja 1500 euro, me Jo do harxhoja, jo qiraja, 1500 euro iPhone, thash, po shoh sa lek kam bank, thash unë. Shoh llogarinë time, se është gjendja, kështu. Shoh unë llogarinë, hy unë men. Edhe unë kur nuk kam cash në shtëpi, kur, kur unë vetëm në bankomat heci, unë në përku një euro, unë s'kam një euro. Edhe do t'i shoh unë lekët e mia lëvizjet. Cash, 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 cash. Tërhiqe, tërhiqe, cash, cash. Cash, unë cash. Unë cash. Shoh unë cashat, cashat. Aja dit, a dit kishe dalë, ai gjithë ditë ishe mashtrus ordiner. I herë mu vra shoku, i herë mu vra ky, do iki këtu, ikta ai gjithë ditën ai herë, ikta, u shtukta, unë bëja si xheloze, shtrem, ku je? Do theu Dazin, Dazin e theu në fund, her, ditën e fundit që e takova më theu Dazanin. Jo shoku, jo kështu e merr telefon, qa janë këta? Hajde, do marr policin. Cash, cash, u tërbova. Kishe marrë ja, ja 2-3 mijë euro. O 2.000, 3.000 euro i kishe tha. 2.000, 2.000 besoj, 2.000. Mirë që kisha limitin ditor, mos kisha limitin ditor do më kishe qiro, do kishe marrë gjithë lekët ai. Gjithë lekët do më kishe tha. Kur e pash unë qa janë këto, hajdu të shkojnë policia, jo, në fillim u beton të zot, çaj të thonë, çaj të thonë, çaj të thonë, me mesazhe, nuk u kthy më ke shtëpia ai. Nuk u kthy më ke shtëpia ime. Më shkruante vetëm mesazhe, çaj të thonë për zotin. Ha, Allah, Allah e bonte ai, u betonte në Allah, në Kur'an. Do ikim polici tani, do denoncoj tani, tani. Na. Shkova në polici edhe më rrafi, kisha edhe video ku më rrifte, se më qelloi ditë live që më rrafi live. Ma futi shpoll live më qiro për zotin. E fala, e fala mas 6 muaj, kur më kaloja inati madh që kisha. Mas 6 muaj e fala. Edhe policia më thoshte jo do shkarkosh tha letrat nga banka, do nisi edhe shtu, do bësh vizitën, tha që i të ka rraf, vizitën ke mjeku, vizitat atje janë me lek do 2-300 euro doktore. O çdo gjë është privat atje. Edhe po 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 po. Edhe do ti do boje letra gjëra, vari karin, vari pidhin. Atëherë boja lekun, thash vari karin sa të merrem me këtë ropqimin. I kam qi ropt. Nuk e takova mo, 6 muaj, jo erdha në Itali, jo shkova prapë në Dubai. Do po se mezi si ku më kaloi ai çika i nati madh. Shu shu shu. Po kur vinte ai ke unë thash po e po e qi vari lart, po bëj qef. Po, sa herë vinte ke unë vjedhë edhe kapele, rroba Gucci, Gucci falso, kupton? Felpat e mia, kapele, ç'a të kishte syze, çdo gjë më villte. Kur e takova unë pastaj herët e fundit, më qifja çdo gjë. Çdo gjë, ndrova bankën që vjen mesazhin, më qifja çdo gjë, cash po pata, gjëra me markë, gjëra që i mund villte, gjitha i më qifja. E ruaja 24 orë ke shtëpia ime, nuk e leja kurrë vetëm dhe në banjo. Edhe në banjo. Po, edhe ai e pa që unë ruja vetën dhe nuk rrinte shumë me mua. Ikte, bonte, ikte, vinte. Herë dysh grupi ikte, vinte. Derisa më vodhi syzët prap. Ishin syzët shenjë transparente, po unë kisha shumë që e më erdhi natë. Herë dysh. Edhe vari lesht. Pastaj më niste gjithmonë video duke qi goca tjera. Jam të qi këte, jam të qi atje, s'më ha kari për ty, s'më ha kari për ty, gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë. Derisa një ditë i çova dhe unë një video duke qi çun. Pa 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 pa. Derisa një ditë i çova dhe unë video duke qi çun, edhe po më qinte dhe mbyll. Për zotin e madh. Isha mrapshun. Isha mrapsh. Da dietro. E po më qinte keq fare. Pa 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 pa. Nuk shifja më unë atëherë, në atë moment nuk pash më unë. Ai erdhi ke shtëpia ime të nesërmen, nuk ktheu fare përgjigje. Erdhi të nesërmen, unë isha në live si tani këtu. Isha në live. Bie dera. Dopo 24 orë, 24 orë. Hap derën unë. E di ça boni? Fiku dritën. Tak, se e di që unë rri gjithmonë live në punë. Fiku dritën. U i vëm brek që ja rrot, edhe më tha mbylle live-in direkt, tha mbylle live-in, mbylle live-in. E mbylla live-in. Eh, e ndezi drita, filloi tani. Filloi. Qa është kjo? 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 Unë... I thash edhe ti më ke çu femra tjera. Pau! Sa herë flisja u lapra, pau, pau, pau. Sa... E më gjunte fort atë natë. Ka qenë nata e fundit që unë e kam taku atë. Më gjunte keq fare. Më tha mu, më mori telefonin. Filloi telefonin, kontroll. Derisa gjeti videot që po qefte karin. Më tha mu, Unë kujtova se ishin AI, tha video falso. Aty më mytin dajak. Ma zë rrafi sa të kishe fuqi. Për zotin xixa i kisha sytë atë ditë. Xixa, xixa, më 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 dhimbshin, më tha se do do më lente stakate. Mirë më rrafi mu, vari karin. Po më thyu dhe shpinë. Boni dramat e veta, ikun, ikun në banjo, thyu pasqyrën, ishe i pasqyrë aty. Thyu pasqyrën. Mamma mia, filloi u mor me shpinë, pastaj me dhomën aty. Filloi të hedh gjitha në tokë, si me qenë hajdut, hajdut aty në tokë. Mori edhe Dyson, Dyson nuk e pash. Dyson ma thyu që bëj unë ato kaçurrelet ma hodhi në tokë, dhe atë. Kishe marrë dhe brekët e mia, edhe brekët e mia, brekët e mia, ishe Victoria Secret dhe këto. Ja merrte erë këto do më marri madhi për këto edhe ato, i bu mundonte me i thy, me i prish dhe ato, qia rob, Victoria Secret brekët e mia, qifsha rob. E, po flas për Arabin, para dy vjet, historit. Gjitha në tokë, unë qaja, u thash, mori dhe thikën, harrova, mori dhe thikën, më tha mu, që do të bëj tani tragjedi? Thuj faleminderit se ke dy kalamaja bonte se do të kisha qiro, po, po. Në Dubai aty do hante burg për jetë, që maj kari, po hajt. Faleminderit se ke dy kalamaj, se do të kisha qiro. O, zot, sa më ka rraf atë natë, sa më ka rraf. Më ka rraf, më më ka qirot, për zotin. Shyqyr që hi. O, a, donte me më vjedh dhe telefonin. Donte me më vjedh telefonin. Se i di ka kodet e mia i. Më tha mu, tani këtë telefon do ta marr unë, tha. Unë maj mend që kam për të bo, tha, gjoja do të bëj denoncim, tha, se video porno, gjoja nuk, nuk lejon në Dubai, me ushi me bo ti video. Si s'lejon, gjithë kam video duke ushi. Maj mend që kam për të bo, tha, do merr të telefon. Ai do të me vjedh telefonin. Do ta marr se ti fshi video, tha. I thash, o, ça do bë telefoni? Do marr security. Për telefonin qirotun. Për telefonat? Donte me më vjedh telefonin 13-ën, Pro Max kisha atëherë vjetrin. Donte me ma vjedh, moj hajduti, o hajdut, o qen, për zotin. Mezi ja mora telefonin, hik për jashtë, u, tërbova, u, harrova dajakun unë. Shyqyr hiku, shyqyr zotit hiku. Pa shpinë rrëmujë, unë e kisha hallin e pasqyrës, tani halli im ishte pasqyra. Halli im ishte pasqyra se në Dubai janë gjërat shumë shtrenjta atje, të qit nona atje me pagu gjërat. Mora pronarin e shtëpisë të qajt, o zot të lutem, më ka rraf, ka bo. Ai tha, je mirë, merr ambulancë, merr polici, merr në një, a, unë jam larg, tha, jam ishe, ishe ora 2 e natës. Mirë që ma hapi shkreti. E kështu, e shu, e shu, e shu, ai lesh, tarari, rarara, rarara. Nejse, unë atë se njova mo, erdhi pronari, kështu, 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 la la li. Nejse, kur la shpinë unë, qiva pronarin e shpisë. më mori vetëm 50 euro. Do të kisha marrë 2-300, tha. Për zotin. Për zotin. Ditën e fundit unë vesha i bluza, se këta janë arab, ku kam pa në herë cica këto, një bluza unë me pjetë, por ja me cica, por ja ashtu. Ai nuk më shifte as në sy, direkt e cicat. Unë më shu aty të fol. Ai e bënte, wow, mashallah. Nese, e qiva pronarin unë. Zemra ime e gënjeu në shpirt im do shifemi prapë, po jeta ime, jeta sa i mirë, jetë, tonë shakarin, tonë shambolët. 50 euro, tha, do t'i marr, tha, se mi kërkojnë, tha, kështu la la, agjenci, se qa thanë. Dam shpërblim, siguracioni, se qa më gënjeu, më kari, se do të kisha marrë, tha, ja 3-400 euro, tha, 300, diçka të tillë. Shpëtova me 50 euro. Që atë ditë nuk e kam taku mo atë. I kam vo vizën. A na, e, vu, e na, na, e takova prap në korrik, harrova, mas 3-4 muaj takova prap. E takova prap. Po nuk fleti me mua, vetëm dolëm hongërm jashtë. Më qiu, që bo i video viral nga Dubai, ai video i funit. Që kanë hallë ai shqiptarski. Atë herën e fundit që e takova është bo ai video. Më qiu e egër fare, tha më kishe marrë madhi për ty, tha. O zot, po e kishe marrë madhi për pulën time, për orizin që hongrat natën ushqimin. Kena hongër restorantat natë, po jo gjëra shtrenjta. Më thoshin shoqët e mia gënje me tost, me gjëra, me klep sandwich, gënje ushqimin, me sufllaqe, mos i jep restorante mo. Edhe shku hongër pulë me pilaf. Pse ta shime gjëra të shtrenjta unë me sushi, që jemi me, me sanduiça. Hongër me pulat natë, me pilaf, me shiu e egër, u knaqëm, kështu, kështu, kështu. Pastaj ai filloi t'u viktimizu, do ikin në Marok ta martohet motra, o zi, s'kam lek, s'kam i filloi t'u viktimizu si rrofshim. Do t'ikim bashk, nuk e di si do ja bëjmë, filloi t'u mrejt. Unë kërkarin tim do jepja lekun atë ditë. Nuk e di do hiki, jo kshu ashtu, jo shu ashtu. Do ti ky, mas 2-3 ditë u nis për Marok. Pa më thonë gjo mu. U nis, unë isha në Dubai. U nis për Marok. Rrofshimi. Edhe unë aty si kare vetëm. Edhe mirë që u nis për Marok, po ishe me i gocë tjetër. Ishe me gocë tjetër. Më nisi video me këtë në diskotek, edhe këtë dasma motrës vet me këtë gocën. Për zotin. Jam me këtë, jam i lumtur tani. E kjo goca ka pas gjithmonë, e komentonte gjithmonë te gocën ky nëpër gjëra, kush është kjo, kush është kjo, kush është kjo, kush është kjo. Jo me shoqe, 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 ishe me këtë gocën. Jam i lumtur me këtë. Aty më kapi nati mollën. Më kapi një natë që doja me ja qiropt. Qa bona? Nga i nati i qiva shokun. Ka qenë drama ma e modhe. I qiva shokun unë atit. Për zotin. I qiva shokun. Po problemi është se shoku pastaj u dashurova me këtë. Ky ishte më i mirë se ky tjetri. Piçka sa mos u dashurova me këtë. E kështu vari karin u dashurova me këtë, nejta 7 muaj me këtë. Ky paktën punonte, si ishe parasit si ai. Ky paktën punonte, po më gënjeu me moshë, tha mua në 30. Kur mora vesh unë ishe 25 vjeç, 26 sa vjeç është, sa më e mend tani. Më gënjeu, ta kisha ditë që ishe 25, nuk do rria me ata. 25, vari karin, që unë ri. Unë tha jam 30, aha, po kur ma tha mua ai, unë isha gja e dashurume. Vari lesht. Nejse, hiku ajo kohë. Ah, jeta ime. Shumë shkoi jeta mu në Dubai. Mas barbonëve. Vetë se me gjetë në një çun me lek. Iku. Tashi s'kam as njënin as tjetrin. Arabi mund ta qi kur du, sa ai është ropshim, ai bjet me lek. Kurse ky tjetri është ropshim, kë, kë black, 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 black. Kam 4 muaj pa fol. Vdekt ishalla dhe ky. Kur dola me Klevin bëja si turp, po normal se kisha turp. Qia rot. Është idolli i gjithë shqiptarëve. Takova Klevion, takova O, grupi, dashurën hajde e të vet, dysh. A kam ndonjërin herë dysh që ma gjen hëngrëm këtë giftin? pim, u knoqëm. Na duhen gifte, o grupi. Ja, ka ditë Femra të po, ashtu femra ka po, qenë ai fillim. shower. Ashtu ka qenë ai fillim, pastaj ndryshoi. Hajde rdysh tani, hajde loja, Ja, të loja, bëj, loja, ja, boll, të bëj boll. me pik. Marun Të bëj dramat, të marun rikop. dramat, s'ka mo drama. Her, her dysh, marun dramat. Her dysh. Shumë e bukur, se ato gocat e Instagramit, yll. A kam ndonjërin për meteor shower? Shumë e bukur. Për Është lloji i giftit. zotin, yll. Jo më mos po e plotësoj dot atë giftin, po më ikën dore. Është në galeri. E, do e me dali qik shumë. Kostum Gucci si maloke. Isha fustan kush herë tjetër, se takova dy herë kam takuar. Një herë i shkova surprizën atij tua, sa shumë tuaj që me fustan të kuq. I shkova e kap aty ke barberi. Aty e kapa, e pash live se s'donte ai me dal. Kur e kapa unë, ua, ua bit. Klevjo. Ua bit. Po, herën e S'do dytë me më dal. prit, më priti Klevjo herën e dytë në Dubai Marina. Më priti Aleksi hiku më vrap Aleksi hikën këto. I vinte zor. Kurse Klevjo më priti vetë aty ke parkimi, po më priste, se unë u vonova gjysmë ore, moj, ishte trafiku madh. Klevjo më priti aty, aty më priste, për zotin. Të beton. Shumë çun i mirë. Këtu në TikTok duket i çik kështu, jo, llafe, gjëra, jetën reale. Tjetër gjë. Priti më priti aty vetëm, poverino. Live ishe vetëm, më i shkreti, hiken gjithë të tjerët. Ja pash venin unë ku, ku ishte, prandaj. Jo, më duket se kam taku tre herë unë temi, tre herë e kam taku. Klevin tre herë e kam taku, herë tjetër e takova edhe me dashurën e vet. Tre herë. Për zotin. Tre herë. Po pse më ka dalë te barku, unë jam edhe Tre. femër. Hajde grupi gjunin e gjuhë, hajde mos e ngelëm pa gjumë, pa lek, hajde. Kemi bo pazar bashk, po di që ishim në Dubai Marina, bëm pazar. E mushi karrocën në jarë, 400 euro, si me qena si jo, i shiu ropt. Merë. Ja, i di si ishe, moj, si me qenë vllai im. Merë, tha, ishe në gjë të gatshme aty, pula, gjëra. Meri pulë, tha, haja në shtëpi, tha, ja bonte. Mm, Vinte zor për Klevi, do më thonë, mu meri pulë, merë në shtëpi. Më vinte qik shu, a kupton? Jo, i thash, jo, nuk du që, nuk du që. Mere mi, tha, se dhe ne do marrë një pulë, thajmë sonde, tha. Mora pulën, nuk nga Klevja, më vinte zor. Merë mi kap në gjë, tha, që të kapi dora, tha, çokollata, gjëra, se di mo, kap qefa mëlsira. Mama mia, mushi karrocën, Klevit u ble portokalle, lule shtrydhe, se si më vinte atë ditë. Për zotin. I bona e ca video, ca foto, ca gjëra. Te telefoni vet. Se dje i kam ke telefoni im, nuk e di. Tu bë pazar për zotin. Opa. Po mi. Shumë tam, tam shumë e thjesht. Si ne, që bëjmë pazar. Gatushin vetë çunat, jetonte me robin e vet, me ke jetonte. Gatuan tha edhe, tha, nuk hanë vetëm jashtë. Ama në grupi, a kam ndonjëri që ma Hajde plotëson tani këtë gjunin meteor e.